Mediat greke denoncen qeverin shqiptare për një tonë kanabis të kapur dje në afërsi të Athinës, duke thënë se është të njëjtit rrjet të Escobarit Ballkanit, i cili është i lirë dhe ushtron aktivitetin e tij në mbrojtjen e Edi Ramës, edhe pse kërkon gjysma e policive të Evropës dhe DEA amerikane. Ndërkohë, në këto momente që flasim, sapo ka dalë lajmi që 21 kg kokainë është kapur përsëri në Greqi. Pra, fronti i skeqes pas medjave më prestigjioze italiane, portaleve analitike, strategji e politikë bërë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, tashmë ka kapur edhe Greqinë, e cila na thon se edhe pse sa i miri i kryeministrit, pas kësha zgjesuar 99.99% të drogës në Shqipëri, 0.01% që i mbetur po merr frymën. E vërteta është se fronti i së keqes drejton sot këtë vend në divizën Mileti letë leh, drogat ecë përpara. Dje, katër nxënës të shkollës 9 vjeçare në Kruj humbën ndjenjat pikërisht nga shashi i Diego në klasën e tyre. Në Kruj, aty ku 3 ditë më parë u gjet buzaksit kombëtar hambari i drogës me 1.3 ton kanabis, që nuk u zbulua as nga policia, as nga OSHE, edhe pse konsumonte energji sa një fabrikë. Çdo shqiptar sot është në një thirrje për të reaguar. Ngriu përpara se droga të shkojë në klasën e djalit apo vajzës tënde, përpara se droga të mbulojë lagjen në rrugicën ku jeton. Duhet të ngrihesh kundër kësaj të keqe që sjell rënim të shoqërisë, helmim, konflikte, vrasje dhe hasmëri edhe në shtëpinë tënde.